duatë kuptoj se si po ecën biznesi im. No, kjo që ka pytje shumë e bugur, pytje fantastike. Unë këte i quaj analiza e shëndetit të biznesi. Në biznes ka disa faktore, se ka disa treguet se ti duhet jesh shumë i qartë dhe shumë strikt në këtë loj analize, sepse fakti që ti ke sukses sot, mund të mos jetë një treguet se do ke sukses nesër. Pas nesër, pas 6 muajsh, pas një vitje. Mënyra më e mirë për të kuptuar se si biznesi jytë po ecën, është që ti të bësh këta analizën dhe të bësh një parashikim për 6 muaj, për një vit, si do tjetë trendi i shitjeve, si do tjetë trendi i zonës të ndikimit, pra marketit tregu që ti shërbe, si do tjetë stafi që ti ke, malësia e kompanisë që ti ke, dhe të gjitha këto parashikime bëhen me të paktën 2 ose 3 metoda. Metoda realiste, metoda super optimiste dhe super pesimiste. Në qoftë se ti do të kuptosh se si është biznesi yt në këto momente, atëherë shikoj një analizë nga viti në vit se sa përqindje ke rritje, edhe nëse dëshiron që të bësh scale, do të shpërthesh, apo do të rrishte kjo 10%, 15% rritje çdo vit. Përgjithsisht, pronarët e bizneseve kanë frikë. Në usët përgjithsi e madhe, sot kurse përballon një ato fluks pune. Pse, sepse është rrezikshme të kalosh në një nivel ku ka shumë kërkesat më dhaje. Sidomos ku është një biznes që është me 6 shifra, edhe shkon me 7 shifra. Që a frikë e ka atje. Ka një munges të të mërshme në staf, në organizim, në pun, në procedura, në manuale, dhe frika më e madhe është që bobo, si do në mbar fjallën unë me klientën, bobo si do ja bëju me klientën. Kjo është diçka normale dhe është diçka mëse e prishme. Thelbi është që në qoftë se ti ke aftësin për të parashikuar trendin e biznesit tëndë, atëhere ti e kupton më mirë se si po ecën biznesi jëtë. Kur flasim për target, kur flasim për qëllime financiare, kur flasim për zona tregu, nuk është diçka shumë e thjeshtë ose shumë bazike. Është diçka shumë e përgjithshme. Dhe ti duhet të kesh kujdes që kur të bësh parashikimin e trendit, ta bësh në një lloj forme që mban planin për 3 muaj apo për 6 muaj apo për një vit, dhe ti e kontrollon atë çdo javë, çdo muaj, edhe çdo 3 muaj. Disa pronarë biznesesh mjaftohen vetëm me pjesën e objektivave që i vendosin në fillim të vitit, edhe nuk e fusin aty brenda në sirtar, edhe nuk kujtohen më në botë për atë gjë. Kjo është një gjë që nuk shpreh ndonjë gjidhje situatës, se nuk shpreh një angazhim të përditshëm të punojnë të ekipit për të kap targetin apo për të kap planin, sepse ata mjaftohen me pjesën që shikojnë, vuron objektive, por nuk e tregojnë njëri jutën, sepse kanë vetëm për veten ditë. Një target që nuk e di ekipi, që nuk e di skuadra, se si po kapet ky targeti dhe se si po ecin ky dhe pse nuk kapet dhe çfarë nuk kapet, nuk është kompani, por është një organizim i cili është i rrezikshëm, edhe është një organizim që është jo profesional edhe jo shumë larg pamjes. Kështu që nëse do të kuptosh se si po ecë biznesi yt, parashiko pra trendin të biznesit tënd dhe thuaj sa jam unë i aftë të parashikoj biznesin tim. Nëse ti je i aftë parashikosh biznesin tënd, do të thotë që po e kupton lojën e biznesit dhe po ecën mirë. Nëse ti nuk je i aftë ta parashikosh sepse thua varem nga kjo, varem nga kjo, varem nga kjo, atëherë ka diçka që ti duhet rregullosh në pjesën e organizimit tënd. Okay?